Mirë se u kthit prapë me një video të re. Unë jam Valdrini, edhe pra se më ardhi kthy me një video tjetër Car Mechanic Simulator. Okej, pra njerëz, ju ka pëlqyer shumë loja, edhe më keni komentuar për me vazhdu këtë lojë dhe ka pas shumë like-a, kështu që nëse do të më vazhdu prapë me këtë lojë atëherë i bojnë mbi 1000 like-sa, edhe komentoni poshtë hashtag vazhdon se do të vazhdu me këtë lojë. Kështu që pa hubko, domethënë gjuam të loja edhe për sot domethënë na ka ardhur një thirrje. Ini mishterisë tam të rregullt që këtë Ferrari domethën ju ka prish diçka edhe kena me Andresh. Kështu që pa upku domethën tash ti pe shpjapim një shikim çështë çysho para se me ndrejsh edhe kur të ndrejshmi çysh ka më kon. Kështu që çto tabela spari nuk kanë të pëlqy hiç. Ama çajim ka du me bo është mja qit një par tabelat Kosovës sa një par. Edhe tashti me tabelat Kosovës, me tabelat kjerit tem jom ka du me shti Ferrarin mrena edhe me ndrejsh. Kështu që pa upko peshtina kjerin liftin A edhe përshkojmë me gëna bashk me kjerin edhe të këshyrim qa ka mu bo me këtë kjerë. Kështu që përshkojmë mas pari me akëshyr statusin këti kjerit që nuk përdi sakt komunet më konë se okej, statusi o kështu. Tashti, qa këna me, dhe me thonë, këna me andru këshnicat, transmission is noisy, dhëtë me andru edhe këto, dhe me thonë, gearboxin, qysh me thonë shqip, ndrus në shpejcive, dhe me thonë qëtu me ndru shpejcive pas ka shumë probleme, ama repair or replace body parts, okej, okay, këna me andru shu edhe qëto sanë, qa përshin një qëto, dhe me thonë, windshieldin, gjomin për para, pasqyrën e djathë edhe dritën e majtë. Kështu që i kemë edhe taska qështu qëtu ka të ka dole edhe na nuk povënohem hiq po pja ndreqim ka të ka dole pja njësim edhe më në fund du të mja ndryshu në gjyren zës për pëlqejka. Kështu që sa një parë që du të me bu është që të vujnë shilë du me thonë mja hek qështu edhe që të aub mja hek. Qak për shënë në ajsan, okej, okay, e pat edhe pasqyrën e djath, qështu e hekim. Janë drojnë edhe pasqyrën e majt, puna që mës me thonë këtë tipi edhe dritën e majt që pi vjen kje drita këtu. Kështu që përshkojnë a shpejt e shpejt market pi ablin asanet, qështu të kompjuteri. Përshkojnë qështu të Ferrari edhe për këqyrim qështu Head light. Jo, Ferrari. Left. Left head light. Ku kena? Okej. Te këshyrim që kja përën, ama më do që bëja ke. Kështu që pe këshyrim. Cila ke, cila pi bjen. Okej, këthejmë këtu. Më në mja qitë. Okej, po më ishim dyat. Evil look. Okej. Vala, pire ka. Pirin ma fart. Nice. Ta shtë dytë me able edhe dhe me thonë Auben Ferrari. Spëdia me able pjadena me karbon edhe vencat. Ose jo, pa karbon heq, zdu me venca dhe qështu t'ja blej, se sirën mirë karboni, për ma mërmenja. Qështu. Au, super për e ka. Edhe windshieldin a ka met, për ina në tablet qështu. Windshield. Bëja në ka met. Okej, qështu, baj. Ja qesim me njëherë nëse vënojm heq. Qështu. Pas qyre t'ja blejna. Mirror. Okej. BMW jo po Ferrari left side edhe right side. Qështu. Ja qesim dyat, treja. Për puna që kë kolega jonë mës me pas problem mo me të sanet. Okej, tjetër qa pato kam interesant të ashti. Other tasks. Qa patem shtu. Left headlight. Dhe me thunë që të onë brafë së këna në gjej. Kështu që qa bojmë na ja hekim qëta o njerë ja qesim qështu
bën. Evo tek shurja Anxheje. Jo më falë që shtë. Nuk o ka Anxheje, amë e këshurim tash. Qa ka me Andresh. Po e peqojmë kirin alt. Amë së pari për shkojmë të gepejki për mas. Që shtë, pja qerim. Tek shurim. Qa ka nga mi bo këti kirin. Edhe tashti, unë e pi i punës për funi, pja kryj djeri dika, edhe shjemi pas pak na. Okej, pra pasi që dhe me thonë e pot që atë speed motion që i androva disa sanë këtu të përfuni motorit, dhe me thonë sanë i shpejtësive u kry me sukses. Kështu që tashti që nga kam ejtë është dhe me thonë jak shahej kështu i herë, edhe me këshyrë qëtu të qëtu dhe me thonë këna punë, edhe qëtu me a mas pari me a hek drejnë tu, okej, qëtu kem pun me a hek mas pari qëtu dhe me a mush prej filimit qështu ta është dalim prej qëtuit, ja hekim që ta pak, ja mushim me si me thonë vëjtëri a qka është, edhe për tjera dhe të me a bo qëtu, edhe nuk kena mo pun për këtë Ferrari. Kështu që arë, pije. Okej, gëpsoj që tash. Perfekt. Tash t'i këthejmë për sërit të që t'u tash n'avim. Qaj sani njajt. Drejnë tu. Që kjo. E pene dhe që tash pejt. Tash t'i pëmushim me 3. Me antifriza që ka o këta së di. Kështu që ju kam i dhe bu like, edhe më saroni tashti prej të parit këna më konë qdërit live në Trovo. Këna më komunë si edhe me këtë loj që këna më konë, kështu që prejt një pse ju. Tashti fuel filterin e ka perfect. Qa nga kam i tjetër me mu, shakha nga i sanë mu. Ndaka që ju. Fuel filter. Ska për ndaka që ti nga i sanë mu. Kështu që na ja qesim që engine cover. Po besoj që sanët jon kry qa kena pas full brake. Okej, kena edhe gearboxin e kena kry komplet, i kena change windshield baba, increase tuning of the car, change brake fluid. Okej, dhe me thonë kena me andru qëtët koshnicat dhe sanë, edhe koshnicat dhe me thonë kena me andru, kështu që kërën na e qojna edhe një ere nalt, veç t'ja mbylli gepekin qështu, peqojmë edhe njerë nalt nga kjerën. Okej, edhe përshkojmë të koshnicat përbesaj qështu, front bumper, trupin e pas ka veç, amë na t'ja hekmi qëtë që t'gumë, sorry. I pas ka këto shumë dvjetra. Kështu që shkojnë armë një speed motion. Pra njerëz, komplet gumat e krejt u kryn, tash t'i vish nga kamet, unë nuk përkëm qef me alon dhe me thonë rota që i ka pas, po përdu me shku të kompjuteri edhe me able dhe guma që shtu për spërt. Kështu që unë përdu me able 4 copa, sajzin përdu me abo 21, edhe që shtu 21 shu përdu me aqit gumat që i meritan, edhe shkojna me azgidh një parë. Fëllëna
me thon. Dhe të këshyrim cilat më në menajt bukur. Po ma marrë manja që shto më në menajt. Ti provojna. Nuk pritojna ish, na, mi provu. Kështu që unë po kom qep shto më janajt. Edhe im ka du me andru krejt dhe me thon bumper së sene. Për arsye që s'pëm pëlqenj dhe me thon po du me andru branikat me aqit sport s'ke kejt sene. Kështu që mas pari pi balancoj guma që që keni po o të video kalume. Nëse nuk keni po e keni linku në description. Edhe dhe me thon unë im ka du me hi edhe me instalu qëtu të një gumë sport. Qështu që kjo procesi edhe e para u kry, e dyta u kry, e treta u kry. Tash që shkojmë të balanci. E para u kry, e dyta u kry, e treta u kry, edhe katërta u kry. I marim, po ja qesim, më falni qështu. Ose po të fka me hitë suspension për best. Qështu. Qështu. Sport car. Ok. Qështu po shijet gumat ja qëtë me sukses. Tashti qam ka me dhe me thonë zhig. Është front left fenders. Qështu fenders im ka du me andru. Qështu dyat. Se njona veq u pas ka ndrysh. Kështë që përshmëm të të update i shpejt. Add and shop. Jo. Po custom cars qështë. Spore më ka du me ndryshu qëta. Qëto për para branikat. Më ka du me aqit për para qëta. E për mas më ka du me aqit. Se pa është një shumë të fort. Qëta. Qëkë po do këtë flak. Okej. Më ka du qështë. Qëta. Edhe qa deshta tjetër qa kështu punu në këto qëtash është fenders. Dhe me thonë qështu front left edhe front right b qështu. Kështu që ja hekim qëta edhe ja qes me tjetërin qështu. Branikim për para qështu, oh my god, sa ka me dalë. Ka me dalë super kërë, dine. Kështu që ja qesim edhe branikim për mas tash. Po mdako që t'njajt e pas ka. Jo t'njajt, po bum e jom t'ju aqit. Edhe kom i aqit Kosovës tabelat. Qa nga ka me tashti tjetër është me që me ly kërën. Kështu që përbojna një move kërën. Të paint shop. Kështu që përshkojmë mas pari paint shop. Qështu e bojna use këtë farsanën që s'po di ku është. Paint shop, use, paint car. Ok. Qëfar në gjyre me rriton është kë është. Në është edhe verda kësh mujt me najtë, s'po di qa me thonë. Ama po shkolla me t'kuqe, na. Qështë, enter, paint. Oh my god. Shumë koha t'u i najtë fërt. Kështu që peqonë ata është i kjerin për me la. Car wash. Na vin edhe me la këtë kërë. Qështu. Përmena mas pari interiorin mja lo me Andrej Shmir. Edhe tashti më në mja fute o një klame për jasht. Oh my god, sa të najt bukur. Kështu që tashti e qojmë kërën. E krytëm. Tashti më në me qu që të kërë qa me bu me qu. Te garaja A. Te jasht për menej. Edhe qysh përshqeni këker po do këtë për momentin flak me tabelat Kosovës. Shumë përmpeqen. Kështu që qka qke kjo video, sa mu i me thonë.
Edhe nëse ju ka pëlqy, atëherë bëni shumë like, shumë komenta me vazhdu, edhe pra, kadal kadal është, jemi nesër me video në radhës. Tung tung!